ju garantoj që këta persona nuk kanë qenë kur në brendësit të Partisë Demokratike. Da që më paka të ditë, 11 persona që kanë qenë të ndaluar dhe jo të arrestuar nga policia shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e mbledhjes të organizuar nga Partia Demokratike në datën 8 janar, janë paraqitur vërtetimet që të tregojnë funksionet e tyre në Partinë Demokratike dhe funksionin për katës të cilët kanë.